pjesmarës. Për kujtimi i 50 vjetorit të bazës ushtarake qytetare të Sarandës është një ngjarje e rëndësishme jo vetëm për ne, si ish ushtarak të kësaj baze, por edhe për qytetin tonë. Krijimi i kësaj baze në jug të vendit i dha një frymë të re qytetit bregdetar. Populli i Sarandës e shikte këtë bazë me kërshëri, por edhe me krenari dhe ndjenjë sigurie të shtuar për mbrojtjen e ujërave tona territoriale. Uturimat e motorëve të anijëve tona shpeshherë u kanë prishur qetësinë dhe gjumin, por ndjenja e krenarisë kur shihni këto anije luftarake televizin me shpejtësi në për ujërat e jonit ishte më e fortë. Ata krenoheshin me këto anije që drejtoheshin me kompetencë dhe përgjegjësi nga bitë e tyre të ardhur nga gjitha rrethet e Shqipërisë. Fillimet e saj, baza detare Sarandës i ka në mesin e vitit 1969 me 3-4 silurus të komanduar nga zotrinë Gaqomelka, Koçonecka e Piru Andoni. Më pas u shtuan dhe 3-4 silurus të tjerë të komanduar nga Aslan Godo, Bashkim Arizi, Azemi Luiu. Kjo skuadrilje, si përsa me bazës e ardhshme, kishe komandant Zisi Anastasin e komisar Diogen Gjeni. Me transferimin e Zisi Anastasit, komandant u emërua Paskas Kozma Paskali, më pas regjimentin e 4-ve silurus, e kanë drejtuar Tafil Kocaci, Lek Nleshi, Skënder Dule, Mjali Onuzi e Piro Kuqi. Duhet të eksuar fakti, se gjatë kësaj periude u bë një punë jashtë zakonshme për krijimin e kushteve për ankorimin e anijeve dhe kushtet e jetesës së efektivit. Në kohë rekord u bën bankina dhe shkalla ndihmëse për nxjerrjen e anijeve në tokë. Një ndihmë shumë të madhe kanë dhënë ndërmarrjet e qytetit me mjete dhe materiale, me krah pune, duke punuar me kazma, lopata dhe karroca dore me 3 turne për përfundimin e këtyre objekteve etike që edhe sot janë funksionale. Mirënjohje pafund bashkëqytetarëve tanë dhe efektive të atyre viteve për sakrificat e shumta që kanë bërë. Në 26 mars 1974, në vendim të Këshillit të Mbrojtjes, u krijua baza ushtarake qytetare, të cilët ju bashkuan dhe 3-4 silurus të tjerë të ardhur nga baza e Sarzanit, duke e çuar në 9 numrin e tyre, të ndarë në 3 skuadrilje. Bazës ju ushtuan dhe 3 gjyqë qytetarë të vendit, anija Pullumbare, 4 radhës pikarote kritike lëvizme për drejtimin e anijeve në kushte caktuara. Rajoni i kontrollit të hapësirës detare ishte nga Kepistillos në jug deri te rrugët e Bardha në veri. Komandanti i parë i bazës ushtarake detare u emërua zotin Due Jaku, me një eksperiencë të spikatur drejtuese dhe së bashku me komisar Diogen Gjergjin mobilizuan të gjithë efektivin në një punë heroike dhe të palodhur, duke punuar ditë e natë për krijimin e kushteve sa më normale për efektivët që për muaj të tërë jetuan në çadra, duke përballuar të ftohtin e dimrit dhe të nxehtin e verës. Gradualisht, baza jonë u kompletua dhe u bë një nga më të dalluarat në rang flote. Më 2 maj 1974 krijohet grupi i anijeve mbrojtëse luftarake, ku përkohësisht komandant ishte kuadri Toma Pulo. Më pas në të repartë shumë të rëndësishëm, kanë drejtuar kuadrot me Fyqor Duka, Gëgor Merkov, Nikosto Maj, Prunga Kuleri, Pilo Andoni, Gaqo Merka, Juzeir Zeneli. Në vitin 1975, largohet Zorjaku dhe zonësot nga Perikli Gjizo, komisar Tafir Kocaci e sekretar Gjogjen Gjeti. Në vitin 80, komandant vjen Bilbil Alia dhe komisar Tafir Kocaci. Është për përmëndur se në përbërje të bazës ishte dhe ndërmarja peshkimit, ku peshkarecët u përshtatën për mbajtje në kuvertet e tyre të minave luftarake që mund të hidheshin në det në rast se kërkon dhe situata. Peshkatarët, qytetarët të Sarandës, ishin pjesë e pandare e bazës sonë. Respekt e mirënjohje për gjitha të plejat peshkatarësh që kanë dhënë një kontribut të çmuar në kryen dhe tyre luftarake krahas realizimit të planit të tyre ekonomik. Dorëzimi flamurit luftarak të njësi sonë u bë më 5 korik 1978, duke qenë në flamuri simbol i nderit, trimërisë dhe lavdisë ushtarake, të gjithë kuadrot detar u betuan para tij për kryer me sukses të detyrat e kërkuara. Për këtë flamur, në vitin 1997, rranë kryet detyrës shefi PSD-s 13 Palermo, në oficerin Fatmir Koka, dëshmori Adveut. Më 30 korik 85, baza jonë dekorohet nga presidiumi i Kuvendit Popullor me urdhën e shërbimit ushtarak të klasit 3. Po ashtu janë dekoruar me urdhra e medalje të larta mbi 40 kuadrot të kësaj baze. Të nderuar pjesëmarrës, vendosja e rendit demokratik ndryshoi dhe prioritetet e flotës sonë. Shteti ynë
u angazhua dhe u pranua normalizat dhe kuqishme dhe garante për mbrojtje në vëndit tonë si që është natura, dhe flota detare u vunë në funksion të saj. Viti më brapë 97, pati pasoj të pari parushme të bazë tonë, e që në thoi dhe u shkatura plotësisht, nuk e s'il një brend të madhe për të gjithë ne. E kuptojmë se anijet janë si qëllet e gjalla, që ka një orë biologike dhe diku u vjen fundi. Por brenga jonë e se është që këto anije, me të cilë a lidhë një pjesë të rëndësishme të jetës tonë, ku kemi kaluar kaq shumë momente dhe kemi kryuar kaq shumë kujtime, nuk mundun të jepim dot dëm të mirën si që meritoni dhe të gjithë ne që kemi qenë pjesë e tyre. Sot, baza jonë është bazë ndihmëse duke kryer detyrat posaçme të dhëna nga komanda e forcës lojtare. Gjatë këtyre viteve, për shkak të moshës, por dhe nga sëmundje të tjera, janë larguar nga jeta shumë kuadro oficera nga oficera dhe ta. Në pa mundësi për t'i përmonë të gjithë jepat për emër, juftojnë të mbajmë një minutë heshtje në ndërrit të tyre. I paharuar kujtimi tyre.